Nga Kina vjen ilaçi i ri që zgjat jetën. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një grup shkencëtarësh kinez kanë prodhuar një ilaç që simulon efektet e agjerimit në qeliza, duke aktivizuar një enzim që rregullon konsumin e energjisë dhe redukton akumulimin e yndyrës. Përbërja kimike e cila zgjati në mënyrë të shëndetshme jetëgjatësinë të minë dhe krimbat mund të përdoret gjithashtu te njerëzit si një terapi për trajtimin e çrregullimeve metabolike si diabeti dhe mëlçia e dhjamosur. Rezultatet e studimit u publikuan në Nature Metabolism. Ilaçi i quajtur aldometanib ka zgjatur jetëgjatësinë e krimbave nga 18 në 26 ditë dhe të minëve nga me të paktën 7-5. Brejtësit treguan gjithashtu nivele të ulta të glukozës në gjak dhe përmirësim të mëlçisë së dhjamosur. Pas një muaji trajtim me aldometanib, minët përmirësuan formën e tyre fizike, duke humbur masën dhimaore dhe pas një viti ata ishin më rezistent në ecje dhe kishin forcë më të madhe shtrëngimi. Aldometanib funksionon duke aktivizuar një enzim që rregullon konsumin e energjisë, e quajtur AMPK, dhe që është e pranishme në çdo qelizë eukariote dhe aktivizohet natyrshëm kur furnizimet me glukozë janë të ulta. Ilaçi parandalon që një derivat metabolik i glukozës të lidhet me aldolazën, një enzim që zbërthen sheqernat për energji. Aldolaza është si një palë gërshër, shpjegon Sheng Cailin, një nga autorët, kur nuk gjenin për të prerë, aktivizon AMPK. Krahasuar me metforminën tashmë ekzistuese, një ilaç që aktivizon enzimën AMPK dhe përdoret për trajtimin e diabetit të tipit 2, aldometanib funksionon më mirë në uljen e niveleve të glukozës. Ilaçi i ri kinez është mund të veprojë gjithashtu në muskujt skeletor, inde që kontribuojnë ndjeshëm në masën trupore dhe reduktojnë nivelet e glukozës.